بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين Lavdrimet dhe falënderimet I takojnë vetëm krijuesit të gjithësisë. Ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e Tij, mbi shokët e Tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. I nderuari imam I kësaj xhamie, por ndryshe edhe vajhanaku im I nderuar imami Hisen Efendiu, të nderuar dhe shumë të respektuar hoxhallar, kolegë edhe organizatorët që janë duke bërë një punë shumë të vyeshme, që janë në ombrellën e miftimisë Bashkisë Islame, po ashtu I përshëndesim edhe operativën e miftimisë Tetovës, në krye me miftion ton shumë të respektuar Qani Efendi. Të nderuar dhe shumë të respektuar ju xhamat të kësaj xhamie, rinistëve, po ashtu edhe mysafirët që na kanë ardhur që na dëgjojnë me këtë ligjërat të sotshme që do ta prezantojmë para ju. Lejoni se pari t'ju përshëndes dhe një përshëndetje të bukur, të ngrohtë islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Vëllezër të dashur, sot para juve dhe prezentoj edhe këto minuta që dhe t'i kemi disponim dhe mundohem diçka e rreth asaj që na nevojitet neve, por është edhe si këtën pak si e gjërë, por do të mundohem një pak bashkërisht t'i tregojmë disa çështje më kryesore që na nevojiten neve. Ajo është identiteti fetar dhe kombëtar. Do të shihni se nga rrjedh identiteti fetar, por edhe kombëtar. Këtë identitet ne që e kemi, edhe identitetet të mbojt që janë, të jeni të vitur se janë prej natyrshmërisë së Allahut xhalesha. Prej natyrshmërisë së Allahut xhalesha. Për atë shkak do të mundohem disa ajete kuranore, por patjetër edhe të him edhe në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe të shohim se nga përfitohet ky identiteti fetar. Ku Allahu xhaleshanu thot Bismillahirrahmanirrahim Fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha. Sadaqallahu al-azim. Është ajeti I shkurt, po të shifni sa do me thënjen e madhe e ka. Natyrën fillestare në të cilën Allahu xhaleshanuhu I ka krijuar njerëzit. Çka kuptojmë për kësaj? Për këtij ajeti kuranor, se kjo natyra na tregon se ka krijuesin e vet. Fillimi I natyrshmërisë do thotë se është prej Allahut xhaleshanuhu, padyshim. Por edhe ne si
botë, që kemi ardhur, ta falenderojmë Allahun xhaleshanu që kemi ardhur, por mos të harrojmë se Allahu xhaleshanu na ka dhënë nëpërmjet kësaj natyrshmërisë apo kësaj natyre që jemi ne sot. E kjo natyrë na tregon neve se çka ka krijuesi neve. Po nga kjo identiteti fetar, këtë do ta kuptojmë prapë përsëri me ajetin kuranor, por do të shohim prej këtij ajeti kuranor çka mund të flasim ne edhe çka mund të komentojmë prej këtij ajeti kuranor. Çka thot Allah? Se natyra fillestare është nga Allahu xhaleshanuhu që i ka kriju mbarë njerëzit. E ki identiteti jonë është në pjesën e kësaj natyrshmërisë të Allahu xhaleshanu. Një pjesë e identitetit është nga Allahu xhaleshanu. Mos harrojmë se dikush mendon për shembull se këtë identitet pastaj e formon njeriu. Po, mirë po fillestar çka është? Pra asaj fillimi të identitetit ton fillon nga natyrshmëria. Që na prezanton Allahu xhaleshanu. E prezanton në këtë mënyrë. Mirë po, pastaj identitetin fetar e përfitojmë gjatë jetës. Me çka? Këtë identitetin fetar dhe kombëtar e përfitojmë me shtimin ton të diturisë. Kur e shtojmë diturinë, kur e shtojmë shkencën, kur e shtojmë edhe edukatën, moralin, etikën, edhe prej kësaj përfitojmë identitet tjetër. Jo identitet tjetër, por e përforcojmë, e përsosim këtë identitetin tonë që e kemi. Mirë po, këtë identitet në duhet të ruajmë. Pse kemi dhurat për Allah? Allahu ne ka dhuru. Edhe nuk duhet të shmangemi për këti identitetit për shembull. Pse të largohemi për këti identitetit? Pasi që ne kemi dhurat për Allahu xhaleshanu edhe përfitohet. Një për atyre që përfitohet është edhe prej prindërve. Këtë mos duhet të harrojmë. Sa ato prindërit janë bërë sebeb që ne kemi ardhur në këtë botë. Krijuesi dihet absolutisht shumë. Amo prej asaj që ne përfitojmë identitetin tonë, përfitojmë edhe nga prindërit tanë. Ku bazohemi? A kemi argument për këtë identitetin fetar ne? Po, kemi hadithin e pejgamberit alayhi salatu wassalam që thot kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Çdo lindje në këtë natyrë që lindet, yuladu ala al-fitra, linden në këtë natyrë të kësaj botës. Ne kemi ardhur prej babës edhe prej nanës. Ose si që kemi ajetin kuranor, ndoshta këtë keni dëgjuar si shpesh. Ajo është ku thot Allahu xhaleshanuhu Bismillahirrahmanirrahim Ya eyyuhan nas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم. Shif sa qartë Allahu xhaleshanu në tregon. Mirë po, shumë interesant Allahu kur thirr. Shumë interesant këtë ajet kuranor kur thirr. Thot ja eyyuhan nas, o njerëz, shif sa shkurt. Mirë po në këtë thënje të Allahu xhaleshanuhu, a e dini se vetëm që këtë thënje i përfshin të gjithë njerëzit këtë botë.
Krejt njerëzit. Tash ne që jemi, por edhe ata që do të vinë pas. Vetëm një fjalë. Ja ejuhan nas. O njerëz. O ju njerëz. Tash Allahu xhaleshanu në këtë ajet kuranor i fut edhe krishterë, edhe jahudi, edhe budistë. Krejt edhe ateistë. Mund thotë, po pse ti thirr Allah, po njerëz. Njerëz, njeri, krijes në këtë botë. Edhe ateistin e thirrën me këtë ajet kuranor. A më të t'ja bëjë me dhije? Ti je ateist. Ti je krishter, ti je jahudi. Pa marrë parasysh. Thot, ja ejuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Në të vërtet, ne ju krijuam juve nga një mashkull dhe një femër. Ja bën me dije, edhe neve ja bën me dije, dhe tjerë u bën me dije se ju keni priardhën prej një njeriu dhe prej një femër. Këtë do thotë se nuk jemi pi atyre që nuk i kuptojmë të gjë. Krejt i kuptojmë. E do thotë se qatë identitetin fetar e kemi prej Allahut një pjesën tjetër e marrim nga prindërit. Një pjesë e marrim edhe nga prindërit. Çka hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasalam thot, pastaj të njerëzit që dalin nga tishmërinë e kësaj botës, thot prindërit i bën ja jahudi, ja qifu, ja krishter. Në më thonë një pjesë të asaj. Një pjesë e kemi prej Allahu xhaleshanu, pjesën tjetër e kemi nga prindërit. Një pjesë përfitohet identitetin. Po pse? E shqipni prindërit folin shqip, normal edhe fëmija flet shqip. Nëse fëmija flet anglisht, turqisht, pa marrë parasysh në botë, për shembull këtë gjuhën që i keni, nëse shkojmë edhe ti krahasim edhe këtë tjerët, shifni se fëmija flet në gjuhën e prindër. Kitë normale. E shifni se identiteti nga vjen direkt prej Allahu xhaleshanu, pastaj sebepet çka që tjera çka vin prej prindër. Po a përfitohet akoma çka identiteti fetar? Po, kur njeriu studion. Edhe çka? Kur studion atë gjuhën që e ka, edhe e përsosën atë gjuhën, po ashtu edhe e përsos edhe identitetin fetar. Mirë po Allahu xhaleshanu përsëri na përkujton neve. Na tha se për një mashkull dhe një femër. Por aman, pra përsëri Allahu xhaleshanu e vazhdon ajetin. وَجَعَلْنَاهُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Dhe ju bëmi juve popull dhe fisë. Prej një mashkullit edhe një femër, shifja Allahu xhaleshanu si e boni dhe thotë se çka identiteti Allah për hapë. Prej një mashkull edhe një femër. Edhe fisë. Këtë gjënjat i ka bo Allahu xhaleshanu mirë, po nuk e len me kaq Allahu xhaleshanu që të na tregon neve se vetëm pi mashkullit edhe pi femrës, por e u ka bo popull edhe fise, nuk e ka lënë me kaq. Por e ka thënë një fjalë shumë të madhe dhe madhështore vëllezër. Ka thënë li ta'arafu. Nuk ka thënë li taqatelu. Li ta'arafu, që të njiheni njëri me tjetrin. E ka bon, njihemi, jo të luftëm njëri me tjetrin, por njihemi njëri me tjetrin. Ti njohim njerëzit, njohim ato popuj, ti njohim fiset, ta njohim njëri tjetrin, çfarë marrëdhënie duhet kemi. Këtë njoftime ka Allahu xhaleshanu. Jo ti marrim armët edhe të vrasim njëri tjetrin.
li ta'arafu, për të njohur njëri me tjetrin. Por Allahu Gjeleshanuhu ka fundi para fundit këtij ajetit kuranor, nuk përfundon, ama ne thot edhe një fjalë shumë madhështore Allahu Gjeleshanuhu. Çka thot? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Fjalë ma madhështore s'ka se Kurani fjalë. S'kemi nevojë të marrim libra tjera. S'kemi nevojë. Më i nderuar prej jush tek Allahu është ai i cili friksohet më shumë atij. Që në parazia është më i miri prej jush. Më i miri prej neve është ai që e ka devocionin, ai që e ka devotshmërinë, ai që e ka takvan e Allahu Gjeleshan. Kjo është e më i nderuar te Allahu. Ç'kjo më i nderuar? Më i ndeshmi te Allahu Gjeleshan është çaj njeriu për shembull që e ka devocionin e Allahut. Edhe përfundon Allahu Gjeleshan me ditë cilësi shumë madhështore. Se ka shumë cilësi Allah. Amon pjatine që thot inna Allahe alimun khabir. Shikni, këtë cilësi të Allahu Gjeleshanu pak kemi njohuri. Çka thot? Se Allahu Gjeleshanu është gjithdijshëm. Pse gjithdijshëm? Po të krijosh njeri në botë, ti dish inësit e çdo njeriu, ti dish para se me arë njeriu këtë botë, dish edhe pasoja që mund vinë këtij njeriu, ose kosmosit edhe bas neve që do të vinë gjenerata tjera, Allahu është i gjithdijshëm. Është i gjithdijshëm. Dije absolute. Dije absolute. Po edhe khabir është hollësisht informuar për çdo gjë në këtë botë. Çfarë cilësi e ka? Hollësisht. Pse? Se ne dijen nuk e kemi aq sa mendojmë ne në krijesë. S'kemi aq dijen. Po na ka dhënë pa. Ama çka që e kemi në krahasim me krijuesin shumë lart. Shumë. Këtë cilësi të kompletumi ka Allahu Gjeleshan. Lezër, ki identiteti vazhdan, njeriu merr studimet dhe studioj. Studion për shembull ekonomi. Prap përfiton edhe prej asaj. Përfiton prej profesorit identitet, se të shkruhet të mësuesi. Shkon e merr edhe një identitet prej të mësuesi, prej të profesori. Ala vazhdon akoma shkollimin, ki përfiton ala akoma të thotë si identitet. Që jeta o qështu është e zhvilluar. Edhe kim njeriu përsoset me këtë identitetin fetar. Këtë identitet ne që e kemi prej dokut, si thamë ne parës prej prindërve. Po, këtë identitet që ne ka dhënë në si dhurat Allahu Gjeleshanu është shkojmë nga ajo të shohim pak ma përpara. Vetëm se ato kanë qenë mua. Nëse shkojmë marrim pak identitetin fetar të shokët e pejgamberit apo vetë si personalitet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka pas identitet shumë fort. Shumë lezë. Ka pas një universitet pejgamberi që se ka askush në botë. Për ati universitetit pejgamberi ka ndarë shumë bura. Kur thëmë bura du të tregoj diçka. Bura me dirëj. Ata shkemi ne
bura me njëra. Mund thote dikush po, ki hoxhë gjitha me dirëja me njëra. Di bura ato kanë qenë. Ne me një rë, kemi ngjeq kësha. Po a mund ki hoxha të tregoj, por shemë, po si e ato me dirëja, vallaj, po të tregoj. A mu mësu abit? E kanë pas pejgamberi për parë. Kanë mësau me dresës pejgamberit të njërës, të bura të ashab. Këta kanë konë para pejgamberit, janë ullë para pejgamberit. Pi mësusi, pi ati kanë marë. Që kanë marë? Që këtë kanë marë identitetin fetar? Që këtë identitet e kanë marë direkt për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por që të thonë ditë me dirëja? Pas forcë timoni shafor. Për këtine, kiti dini do pejgamber, do ashab që i ka pas pejgamber. Kiti, Ebu Bekri, Hazreti Ali, Hazreti Omeri, Osmani, e ka shumë ashab që ka pas pejgamberi alayhis salam. Unë të shkoj vetëm të një ashab, pasi që ka pas me 100.000 ashab. Jo një di me 100. Qifni ki qëfar identiteti fetari pas. Ka qenë një asabi pejgamberit e ka pas emrin Abdullah ibn Hudhafe. Do të marrë pak shembull e gjem, po të dalë edhe në këtë kohën e sot. Por edhe para njerëve që kanë qenë të bura. Para njerëve që kanë qenë bura, me të vërtet, me plot kuptimin e fjales kanë qenë bura. Abdullah ibn Hudhafe, edhe se shumë pak përmendet, mirë po, ka pas edhe një edukat, një tërbije, një sjellje shumë madhe. Shumë. Ju e dini se pejgamberi alayhi salatu wassalam në atë kohë ka pas të superfuqi. Si sot që ka superfuqi, edhe atër ka pas. Superfuqi u kanë thonë në atërës persianëve, se kanë konë një perandori shumë e madhe. Por ka qenë edhe perandoria romake ose bizante që i kanë thonë në atërës. Ti superfuqi. Mirë po, pejgamberi ku ka qenë në vendin e vetë Medine, është duk shumë e vogël se këta kanë qenë superfuqi të mëdhaja, pejgamberi ka pas që njëre atë gadishëm në arabik që të gatë, atë si kanë konsideru njerës ta. Hiq. Mirë po, pejgamberi alayhi salatu wassalam u ka qenë letra këtine perandorëve. Kitë u ka qenë. Edhe të Kisras Persis, perandoris Persion, edhe të Romanve, Bizantve atërë që kanë qenë, Heraklin. Pejgamberi kur ka dhënë letra këtine shokëve, Hudhafja, Abdullah ibn Hudhafe, ka pas merak këta qërë që atë letra. Dëshim pat ka pas, ta qërë këtë letrën të Kisraj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i erdhi. I thot, merre këtë letrën edhe të shoja Kisras. Qaj. Mron. Normal të ato kryetarët e persianëve, normal ka rojtar, ka ushtri, ka këtë gjëje, nuk ishmi njëherë. Kur mron Abdullahi ati, rojtari thot kuja, nesën thot une, kom një emanet kja kryetari tuj. Ka thot ndalë, pra këhin brenda, i thot Kisras, ka arë njani, thot, këhine Arabëve, një leti të kështë.
Thot lene ti e bre. Dhe ti e bre. Hinë mre nga ki, edhe e jetë letë. Unë mërë ki letër e lezër. Sa të shkru. Risale min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nga pejgamberi ose i dërguari Allahu Eslim, teslim, pranoj Islamin dhe shpëtësh. Dhe kur i ndëgjon këtë fjalët e kryetar, si ka marrë dorë, e di çka bën Kisraja. E merr letrën edhe e gëtis. E hudh tokën e shkruaj. Ki Abdullah u habit të qko mërzit e tërë, mërzit e shumë, si mundet një krijetar letrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta grisë. U mërzit shumë. Kur u mërzit, filloj qarë. Shek qëfar identiteti ka pasë. Ka qarë, pse ja ka dërgu, pse ja shkoqi ose e grisi letrën e pejgamberit. Bile kanë munde dhe të vrasin po hikën në duar. Kur vajt me dine, si del para pejgamberit, si del, i vajt turë, i vajt barë, që qëra dura kanë qenë. Edhe turpën e kanë pas, që kjo është e identiteti fetar. Kanë pas turpë. Pret pejgamberi alayhi salatu wasalam se do vijë Abdullahi, s'ka. I thot njënë shko thira Abdullahi. Normal, kër e ka thirë pejgamberi, ki ka shku. A s'ka tisht i dale pejgamberit përpare. S'ka tisht, hiq. Qka bën? Shkot të pejgamberit. Kur shkot të pejgamberit, avon kokën ullët. Nuk i thot kur gjonë. Thot, o Abdullah, pejgamberit thot, o Abdullah, qka u bën me ti? A e ullë kokën. Thot, trego qka ki? Thot, o pejgamberi Allah, së më tregoj. Së më tregoj. Vjen turp. Mbarën. Thot, me tregon? Thot, po. A i Kisra, thot, mezzek e kitabek, e grisi atë letrën ta. Tha mu merë shumë ronë, merë ronë shumë, kur e parë se e grisi atë letrën tënde, por edhe e shkeli, tha mu shpërthim lotët presi. Edhe kishën turp të dalë parasine, edhe të ta them se Kisraja e ka gris letrë. E di që i thamë për nga mërë janë e isa. Tha mos e mërzit o Abdullah. Mos e mërzit për këtë gjithë që e ka bo Kisraja. Se shumë shpete dhe Islami e nga gjithë mërije. Qke identiteti i këtyre njerëzve shumë të forë që kanë pas kur kanë dalë prej gadishu i tarabit në vende qera kur kanë dalë paramendoni vetëm pak do të dalë prej temës kur i kanë pak të njerëz i shokët e pejgamberit në për shomin ose Damaskun e sot shumë krishtet kur i kanë pa ashabët kanë thonë këtë njerëz a thue valë njerëz janë amelaqe. Që këtë bura në duhet një. Amelaqe janë a njerëz.
çfarë heci, çfarë fjalori, çfarë butësie, çfarë etike, çfarë islami, çfarë bujarimi, kriti kanë pas. Po me që të bura, ka ardhë islami edhe të ne. Para më ndoni mos kështë qenë bura ato, si kurse ne me një rë, së dhe të vishe këto islam. Çfarë identiteti kanë pas. I ka ardhë tuk qkoje para pejgamberit i thotë se ta ka grisë letër. Çfarë morali? Sot ne dhe zë, për këti të regimit ilustrim, shumë konkluza mund t'japi. Shumë konkluza. Do valoj ju t'i analizohë. Mirë po prapë përsëri do të darë të ki njeri. Ka edhe një ilustrim shumë fort kjo Abdullah ibn Hudhafa. Kjo është shumë me rëndësi. Do shta pak të të zjasa më dhe të përfundoj për eksatës. Shifni, ju e dini se vdiq pejgamberi alayhi salatu wassalam e murë të thote se kalifatin dijet krejt e bubetu. Aj nuk e qërë shumë 10 vjet e 10 dit e murë Omeri. Kur e murë Omeri, i qliroj këtë vjet. Persin e shkatroj. Me që të bura. Vetëm kohën e perëndoris Roma ke Atenës, Bizante, nuk e qliroj Istanbul. Tentuj, mirë po së në rritë. Një prej ekspeditave luftave që ndodhen në atë kohë, Hazreti Omeri e pregatit një ushtri, krijetare shtenë prapë këtë Abdullah ibn Hudhafa. E vëndon krijetar, ose luftës. Normal është me islam, por shemë kur vën luftat, mirë është e dihet fuqia e armit përçarshë. Këto logistike e kanë të këtu. A islami e ka përpara. Hudhafja, shtej transmitimi ka ndryshme. Hudhafja me 12 veta ka qenë, ka një transmitim tjetër se ka qenë me 300 veta. Shkon prapavi të romakve, shofe qka, sa fuqi kanë ata, ta studiojnë fuqinë e Bizantët. Mirë po, fati që ashtu mështë i zonë Romë. I zonë Romë. Edhe Abdullah ibn Hudhafa, edhe qka? Edhe shokët që i ka pasë. Kur i marin Romë këtë, e në dalin para Herakliut, Bizantëve atërës ka qenë superfuqien e ajo. Mirë po, këtë mbretnit atër në atë kohë, këtë superfuqit kanë ditë pak për afërsisht islam. Nuk kanë qenë për islam, e kanë ditë. Mirë po, Abdullah ibn Hudhafa mos me ndojni se Afriku. Edhe shokët tjerë që kanë qenë në se Afriku asë njëherë. Shumë interesant është e tash të ndëgjoni fjallet që bën Abdullah ibn Hudhafa dialogun me Herakliu Gjeda. Shumë interesant është. Kur i zenë Rom, e thirën krijetari. Kush është i krijetari ju? Abdullah. Jabin Abdullah. Para mbretit. I thot, o Abdullah, boru krishten ta gjysmën e pasurisë. Boru me krishten ta gjysmën e pasurisë. Ka thonë, ja, se duhet pasurisë. Nuk u vinë mua në pasurisë. Thotë, ta kitë pasurisë. Kitë. Mere këtë pasurisë.
Se duke. Ka thonë jo. Dhe ta hapë vajzën për gruan, vetëm këtë pjesë. E një bashkë të bojë dhonë, para mendojnë. Këtu mund të lidin pak që këtë më dani një konklus në këtë botë, këtë kohën e soqme që i thejnë bashkohore. I shikni do pozita partijake për shemull ose në për shtetë që punojnë, ka lidi pak për afërsisht se ka bura me një rëk të të ne, që nëse japish fare, me një herë të rëzohë. Po, nuk pranon pare, jep një Mercedes, fjallan kojen pakës me mjarë, me njerë të rëzohen, njerëzit tonë edhe bohen, si kurse që i shifë. Kjo është e poenta e çdo herë e armiku vëllezër. Por të përfitu ti, të ta humba identitet që e ke, e di çka të bën? Çfarë bëj? Nëse i jepi atine burave me dirë se pranojnë, mirë po kur e ki një rëmë, një njerë pranish. Një njerë pranish. Mos da pitenës. E di çka i tha Herakliu? Tha, mere këtë në mbyllën qeni. Mere mbyllën qeni. Edhe 3 ditë mëse i pushi. E murën e mbyllën 3 ditë. E thiri rojtarin e qenis, ta gjyësht një ta 3 ditë s'ka më. Qoj dërgoj ati Abdullahi mishderi edhe venë. Ja qoja Abdullahi, mrenda në qeli. Se refuzoj, së hongë. E rojtari i tha, e Herakliu të ta që ka u bo, tha, jo, nuk ha, tha. Si nuk ha, nuk ha. Shkon. E di që ka i thotë? Thotë të i 3 ditë s'ke hongër bu? Pse si hongër këta? Feja i të talejon kur jene në jashtë zakonshme. Të lejohet hash edhe mishderi edhe prej shvenë. E di që ka i thotë? Thotë e di unë e para ti atë parim. Abdullahi i thotë di unë e di para ti atë parim. Thotë po nuk du të tavoj qifi ta. Ishte i hip temperatura e Herakliu. Thot, shlënja një femën brenda, shif qëfar pojente kanë dërmiqt e islamit, edhe sot e kanë, vëllezër. Nëse me pasuri nuk përfiton, nëse nuk e përkrahish atë pasurin e atipme, pojenta qëtër është e qka ta shlënj një femën batu. Dur Herakliu për qenis i aqon femnë në brenda. Ajo femnë o mundu ta joshe Abdullahi t'ja ngrije emocionet epshe, aq mundim që i dha ajo femnë Abdullahi, shifni, ki siri përcë nuk javë. Shikni vëllezër, sprove randër është e kjo. Edhe i nisë të tonë që të e rëshesin kita, edhe njerëzit tonë që i kimi pak nërë, kër i kanë sekretareshat e mira për shamun dhe di, mashtrohet. Posti është e shumë një omër. Kariket janë shumë të omër, vëllezër. Kur shojmë se vajnë pare, nuk du të thelloj. Këtë ta kini ju si konklus të qiti për kësaj i këti të regimi. Ajo femna akatis, dur. Kur dur, shkoj të Herakliu.
E di çka I tha kjo film? Tha, o mbret, ku më qohë mu të aji Abdullaj? Më mirë të më kishte qutë të një statuj, se sa të Abdullaj. Më mirë të një statuj, ndoshta dhe jo shumë statuj, se sa që më ke qutë të Abdullaj. Shë qëfar identiteti fetar në pasë nësë. Oshë për të pim, edhe ne duhet marim mësim. Mos largohemi për këti identiteti që e kemi nësë. Mos në shkoj e lakmi për diçka në këtë borë. Nëse e ke identitetin tënë fetar, fort, përsosët, kërrit këtë që I shohim ne, këtë jem kalitarë. Këtë jem kalitarë. A pa, Herakliu se nuk mund të përfiton, t'ja presha identitetin fetar, mirë po këtë pura ku kanë mësu. Të pejgamberi. Të medrese e pejgamberit kanë mësu. Herakliu urdhëroi atërës rojtarët të bëjnë një kazan. E në të futi në vaj, në zehë. Qëfar dënimi? Ne vetëm kur dhe shohim, more qëfar identiteti fetar, komptar, kiti no, kemi janë që qëfar. Bile, mund të them, jemi zbe e në atë identiteti fetar e në komptar. Zbe atimi. Nuk kemi lezet për islam, nuk shijojnë atë lezetin e islamit, nuk e shijojnë lezet. Pse? Mungon dishka në brendësin tonë. Mungon vëzër. Por qka mu? I mur një ushtar të Abdullahi para me ndonë në vaj. Ti kofshën e punës kër e fungish në vaj, dahet miliherë përshën. Aje temperaturë shumë të lartë. E mund njënin e futin atë kazanit, vetëm kocet me. A më tash në Abdullajt I vajnë rendi. Këndi është Herakliu, e mere dhe një ushtar tjetër edhe e funën, nisë e hudën ati, prapë përsëri që është. Abdullajt filloj qaj. Herakliu thë ndalu, atë ndalë. Tha, o, Abdullah, pse qarë? A u bone pishmon për asaj fjallës? Ka thënë, ja, nuk bone pishmon. Po vjen keq të, se unë e kom një shpirt e ta për Allahun më dhime, si kurse të kishëm 100 shpirtra, 100 shpirtra, edhe një ka një të më fukshit ati, prapë dhe u fush. Jo një kom tash, e në ta hapë ato, shumë e vogël është për Allah. Shumë e vogël është për Allah. Se kriju si I madhën shumë I madhën. Kure pa Herakliu se ki Abdullahi qëfar identiteti fetar paska, tha, do të qloj prej robrije me një kusht. Një kusht. Abdullahi tha, qëfar është e kushtit? Tha, nëse ti më posë në ba, ta fali njëri. Abdullahi, tash, në mëzat, si mund unë është të ta posi këtë Herakliu?
edhe ti do të liroj edhe ushtërinë tënde. Edhe ti edhe ushtërinë tënde. Abdullahi met në dilenë, çka të bëjë? Ata puzet në balë, edhe të lirohet për këti, edhe të lirohet edhe atë njërës. Po ki vendosi edhe i thot po, dhe të puzi. Si e kish kurorën e Rakliju, e nëzirë kurorën e ka qenë pa flokë. Abdullahi shkon ati në balë, nuk e puthën, por e pështenë. Këti Herakliut i duke se ka puthë. I thot i lirë, edhe luftarët i merë me vete, edhe shkon. Kur shkon me dine, takohet me Hazreti Omer. Kur habitet Hazreti Omeri, thot, qka u bo Abdullah? Thot, o emiri mu, i besimtar, o dhejës i besimtar. Thot, e bona një gjest. Thot, qka? Thot, në bon gati, dhunën, e në të ladërim. Por unë, thot, e pranova një kusht që ma dha Herakliju, tha qëfar kushti? Tha, nëse më puthish në ba, unë e thira. Tha, unë e pranova këtë kusht. Mirë, por nuk e putha, por e pështiva. Se në puthi, thë qafi. Se në puthi. Hazreti Omeri i tha njënit të thire e zonit në lidhe kitë muslimat. U mlodhën muslimon, mbajti një predikim Hazreti Omeri, e në u tha kështë. Ju që një kënjarë që nga kanë shqarë që Abdullah ka shpëtu për Herakliju, të unë i pari, edhe ju të gjithë, shkojnë Abdullahin të puthin balë. Hazreti Omeri merë rrugën e dritë shkon të Abdullah, e puthën ba, edhe kitë gjemati që kanë qenë në ati, shkun e puthën Abdullah ibn Mudafen, edhe kështu përfundoj kjo tregim i këti Abdullah. Shifti vëzër, nuk duhet largohemi për këti identitetit fetar që i nuk duhet t'i shmangemi këti. Vëllezërt mundohen ata mbajnë këtë identitet, nëse ti e mban këtë identitetin fetar, ti e shqipindur se edhe atë kontare kje. Mos me ndonë dikush se ki identiteti fetar e largojnë njeriun për ata e për asaj kontare. Gabojnë atë njërës. Gabojnë vëllezër. Ai njeriu që është këmbgulës, është i qëndrueshëm, është i bindër në Allahu xhaleshanu, edhe në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të jeni të bindur, mos u frigoni për këtyre njerëz. Por pares që thash, kemi burra me një rënd, janë inferior kur dalin për jashtë kësaj këtij shteti, kur dalin e gjithë, u vend turp të tregojnë të thujnë se janë musliman. Krenohu me këtë identitet fetar që ta ka dhënë Allahu xhaleshanu. Ti je shkrenar në këtë botë se je musliman. Ti je shkrenar në çdo herë ku shkosh. Edhe me ndru për shembull vendin, apo qytetin, apo shtetin, tregohu çdo herë krenar se je musliman. Por, jemi ka fundi pak, ndoshta pak i të zjeru, ndoshta,
por të treguj se kemi pas këse pura shte. Ju i kini mbledh, mbajni mbend që të ogjallar, letë që i kina pas ne. Edhe unë i kumbri. Ndoshta ju të pleshte dhe mater. Por edhe para këtine kemi pas bura më tjera jamës. Biden këtë të tovën kina pas. Në që këtë të tovë kemi pas bura me tjera që kanë qenë rrlindasët komtarë. Shumë kapi ati në nëse. Shumë kemi pas për atime, edhe me i njefën shumë janë nëse. Këto datojnë prej vitit 1800. 18 sheku kemi pas ne ogjallar që e kanë pas identitetin fetar edhe këtë komtar. Edhe pse kanë studiu në perandori në Osmane, kanë arë përsëri me qatë gjuhën që e kanë pasën. Nuk va ka mohu dhe thote se perandori e Osmane gjuhën shqipë. Që të bure e kina pasën dhe ne. Ne duhet jemi krenar që i kini pasën. Edhe kanë të regu shumë dhe se për bashkimin komptar të përna u shumë. Edhe jetën e kanë bërë. Kanë shku në burg, vetëm e vetëm bashkimin komptar të kemë me dhe. Kanë shku në deri Istanbul, ka mësu, ka ardhën, ta ka bo alfabeti këtu, pre ogjallarve e kemi këtë alfabet. Edhe pse ka pas diktabore dhe tote se pre këtyre njerëzve, njën diktabor ka qenë që tjetë me atë gjuhën Osmane, dhe me thonë shkronjat arabe, kemi pas edhe tabor ogjallar qije që kanë pasën dhe tote se edhe alfabetit jetë edhe në gjuhën latin. O mërë të bura kanë qenë. Bura kanë qenë lësë. Që e kanë bajnë me lloj torturash, ekzekutimesh, familjar, shumë gjë. Por, duhet të përfundoj me një hoqë të madhë që e kemi pasën të do, ka thonë një thënje shumë madhe, a edhe pse do ku shëti, ka thonë në një fjallë, e në ishala në gjepë të të marë. Njeriu pa din e fe, të gjallë e shetë për të vdekur dine. Që çfarë fjallë me thë. Njeriu për herë duhet të ketë identitetin fetar, por ka thonë edhe dije. Nëse këtë se ka, e shohis gjallë, por konsiderohet vdekur. E ti kush e ka thonë këtë fjallën, Recep Boka, i lindur në Shqipkovic në vitin 1847, vdes në vitin 1917. Shkollimin e lartë e ka bërë në Istanbul. Kthehet ka qenë pedagog shumë i fortë në Shqipkovic. Por mos të harrojmë se ka qenë edhe mifti i vilajetit Manastiri në vitin 1903. Shif çfarë ogjallar kemi pas. Duhet edhe ne të shkojmë një gjurmë të atyre, edhe të vazhdojmë. Vëllezër, nuk du të zgjas, por të kërkoj halallëk më bëni. Se ndoshta e zgjata, por inshallah është e dobishme për ne. E lusë Allahu për këti vendi që jeni ne të bunë tu, e lusë Allahu Gjeleshanu dhe urinin tonë të udhëzat. E lusë Allahu Gjeleshanu
që të na përforcon akoma më tepër me identitetin fetar. Inshallah Allahu Gjellëshanuhu edhe rinistë tonë u zoft, rinin tonë u zoft. Inshallah edhe kur dalim për kësaj botës, dalim me fjallën monoteiste La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Më boni Allah, Allahu është për bleft për durimin që